Pullumb Merko ish motorist tek parku i mallrave, merret prej 25 vjetësh me peshkim amator, që prej kohës kur humbi vendin e punës në shtet, a i ka hedhur syt nga deti, pasi kjo është e vetmja mundësi për të siguruar mbijetesën e familjes. A i ende nuk e ka mbushur moshën e pensionit, ndaj detyrohet thuaj se çdo ditë të përshkoj rrugën Shiak Durrës për të hedhur rrjetet pranë sektorit Apollonia. Duke shfrytëzuar një petalo të vogël, a i hedhë rrjetet të cilat për fatë keq kësaj here janë thuaj se bosh. Peshku është rralluar së tepërmi dhe ndonë se janari duhej të ishte një muaj plot prodhim, kësaj here nuk ka ndodhur kështu. Sa po keni dalë nga deti, cilë është bilanci i gjuetisë së sotme? Bilanci gjuetisë sotme është shumë dobët. Peshk nuk ka farë bregu këtu, se gjunë edhe me dinamit, përdojnë e rjeta me sytë mollë, me sytë vogël. E ke parasysh, dhe këtë kohë kemi dalë shumë dobët. Dhe me dinamit është gjuajtur për para 10 vjetës. Bravo, gjuajtë para 10 vjetës. A kalon gjuarm edhe tani? Ka ndikon edhe e se peshku largohet gjithmonë. Kjo është kohë janar që duhet këtë levrek, duhet këtë peshk, kësë ka farë. Sot bile kam bo 8.000 lek të vjetëra i themi ne. As i gjo më të evet, ma atë shpije me këtë lek, nuk ma. Po s'ke ku shko, s'ke që bo. I shalo zodin në një moj mo, të na jabi sa më të evrë peshk, që të themi ne me këte ushqemi, peshk nuk ka. E keni traditë familjare peshkimin apo pasion? Kam 25 vjet që gjuj këtu regullisht. Para 10 vjetë s'ka pas prodhim mirë. Po të shis, s'ka fare prodhim fare. Me zorë po ushqejmë me bukë. I e me borgje, i e pa borgje, e shtim se s'kemi që të bëjmë. Rrugë tjetër nuk ka moshe ime për këtë punë. Në qa thëllësie i hidhë në rjetët? Unë gjithmonë hidhë me i betalin, kam këtë betalonin. Këto hidhë 10 metrë, 8 metrë, 7 metrë ujë. Po punë të ku dush, hikë lërgë sa dush, nuk ka prodhim fare peshku. Se qa të vëtë presën të vikoa sepjeve, isha dhe po bëjmë ne i kokër peshkë, se ne i sepje. Ato zjasin një avë 10 ditë, po kapën në i peshkë, ne gjohë, i parojmë edhe rjetët, bëjmë rjetët treja, se gjohë tjetët si jemi të bëhë fare. Ky aktivitet i mundëson ish motoristit mbjetesën në këto kohë të vështira, kur gjetja një vendi pune është bërë një mirazh. Për gjatë bregut numërohen me qindra ish profesionistët e fushave të tjera, të cilët pas mbylljes së fabrikave i kanë hedhur syt nga deti për të siguruar mbjetesën e familjeve të tyre.